Jam gati. Letë fillojmë. Elize, mirëdita. Do të rishe mbyllur në këtë dhomë për 30 ditë. Vetëm 3 herë gjatë kësaj periudhe, unë do të komunikoj me ty. Nëse do kem nevoj për diçka, të lutem më përgjigj. Doktor? Doktor? Doktor, më dëgjon? Elize, si je? Mirë. Po e shijon këtë eksperiencë? Shumë. Eja provo edhe ti. Cila është ngjyra jote e preferuar? Blu. Pse? Blu është qielli. Më kujton lirinë blue, prandaj. Elize, të dëgjova kur për ti si dje. Je më mirë sot? Sa keq që s'di të këndoj. Ndoshta do t'ingloja më bukur. Tani dukesh më mirë. Më thuaj, si u ndjeve? Nuk do të më kuptoj edhe po do t'a të regoj se si po ndjevem. Do t'largohem nga këtu. Po të shmëndem. Edhe pak ditë kanë ngelur. Çfarë të mungon më shumë? Shumë gjëra. Çfarë konkretisht?
Çfarë të mungon më shumë nga ai? Jo shumë gjëra. Ty jo jo njërë. Thjesht e shijoj. Flas ndërkohë që ronkoj. Njëherë bova me partnerin tim ndërkohë që mendoja për diçka tjetër. Ndërkohë që mendoja për diçka tjetër. Doktor! Ti më duhesh i virgjër mua. Ti po tallesh me mua. Ti di shumë mirë si jam. Çdo sekond ti shikon ato kamerat e tua të shpifura. Pyes veten. A fle dhe ti sa fle unë? Apo fle më shumë se mua? Apo jeni me turnë dhe jeni më shumë doktor aty, ha? Ju shion? Digje në cilën dit jemi? Ja. Kam humbur. Kuptoj. Po ëndra ke par? Un? Ja. Faktikisht ti më përdor si një lodër për eksperimentin tënd të vyer, nuk e përjashton mundësinë që dhe unë jam njëri. Dhe si rrëdhoj edhe unë shoh ëndra. Ti ndoshta qesh me mua. Po. Ti
Ndoshta qesh me mua në atë kamer kur çdo njeri deli në dyrë. Në atë kamer, kur çdo njeri... Çdo njeri deli si unë. Çfarë trajte ka marrë? Se ti e di më mirë se unë. Shumë gjëra nuk e perceptoj dot më. Kam haruar aromrat, përveç këtyre gatimeve të çmtuara. Je krenar për çfarë po bën? Hë? A je krenar? Fal. Fal se nuk po duroj dot më. Fëtyrën e prinderve të mi. Kam haruar fëtyrën tima. Për të kësevën dhe në barë nuk bëjmë dhe nëzë tjetër. Vetëm shija që kam në vetës në për tru. Këtë fjetë e flokën në përdyshama. Jam nga